Kiara Tito ka qenë ftuar ditën e sotme në programin Pardon My French në Top Albania Radio për të folur ndër të tjera për rolin që është besuar këtë vit si moderatore e show-t humoristik Portokalli. Kiara u shpreh se e ka patur gjithnjë në dëshirat e saj moderimin e këtij programi dhe për të kjo është si një ëndër e kthyer tashmë në realitet. Ajo do të moderoj Kran e Vina Shtyllës dhe Salsano Rapit, andaj për këtë të fundit filluan ngacmimet e para. Kjo për shkak se Salsano ka patur një debat virtual me Luizelin disa kohë më parë. Për t'u rikthyer në kujtesë gjatë xhirimeve të filmit në kuadër të dashurisë, aktori postoi në Insta story-n e tij një foto me të gjithë pjesëmarrësit e filmit dhe i vetmi që kishte prerë nga fotoja ishte Luizi. Megjithatë, nëse kjo gjë mund të justifikohet me përmasat e fotos, komenti që ai bëri më pas në një program ishte totalisht si thumb ndaj këngëtarit. Gjithmonë kam qenë nxënës si dobët. Tani jam bërë edhe legenda. As aktor nuk jemi. Vetëm një është mbreti, tha Salsano asë kohë, teksa Nov ka mbreti përdore gjithnjë nga fansat e Luizit për të në kohën e Big Brother VIP, por edhe tani. Ndërko Luizi vendosi të përgjigjej me një koment në një video në Instagram ku kishte shkruar: "Kjo ishte hera e fundit që më lejojnë të flas për filmin. Kisha edhe një batutë perlë për një qeros, por po e ruaj për ndonjë ditë me shi", komentoi Luizi krahas postimit ku shfaqej gjatë premierës së filmit në Shkup. E ditën e sotme Kiara u pyet jo pa qëllim për mikpritjen që u bën në Portokalli, veçanërisht nga Nevina dhe Salsano. Mirë po, me sa tregoi Kiara, mes tyre nuk ka patur asnjë përplasje apo hatërmbetje. "Më kam pritur shumë mirë të gjithë. Të them të drejtë, nuk është se jemi takuar akoma shumë shpesh, por besoj që më kanë dhënë atë mikpritjen e duhur, të gjithë të buzëqeshur. Fillimi i mirë gjysma e punës, ka të bëjë shumë edhe energjia në punë. Në momentin që energjia është e mirë, të gjithë merren vesh me njëri tjetrin dhe kanë komunikimin e duhur, atëherë edhe puna do të shkojë vaj. Mendoj që e kemi gjetur gjuhën e përbashkët", është prehur moderatorja.